i përket për rezultatit, dhe më këto qas janë numruar rreth 58% të, të votave dhe kërëson, sigur se kemi ndjekur dhe në këto qas të kërëson në vetë vendosje, me 28.28% 28 të votave dhe duhet të kësuar se aktualisht ka 216.000 vota dhe është shumë pranë në numërit total të arritur në zjedhet e të torit 2019 ku pati marë 221.000 vota dhe ishte pra partije para së kohë. Por theksojmë që ka patur zhvillime edhe përse i përket listës sërbka serb, që kretari saj Goran Rakic ka bërë një deklarat për shtypë ku ka theksuar se si pas uh, sondajeve të kryera për tyre, ka patur një dalje me rreth të 5% më shumë në zjedhje ku ka rritur pra kjo kjo subjekt uh, politik uh, numrin e votave në zjedhje dhe si pas tyra ta ka rritur të marin të gjithë 10 debutetet e, e uh, caktuar në 10 komunat e tyre dhe më saksisht si pas Goran Rakic janë 65.000 serb të cilët kanë marë pjesë në zjedhje dhe vletë të theksohet se në vitin 2019 pati marë lista sërpske pati marë 53.861 vota dhe si pas për logaritjeve nëse do të ketë patur vetëm 5% rritje, si kurse thot uh, Goran Rakic, atëre do të ketë uh, një total për rreth uh, 2500 vota, më shumë se sa 2019, jetën, dhe kjo është një lajmi keq për ata uh, subjekte uh, politike, si kurse vetë vendosje, që pretë që most të uh, ketë pra të politike të detyrueshme me lisën sërbe, uh, që uh, me sa duket të pakten nga deklaratat që po bënë është më favorite dhe më, më komode në projekte dhe saj politike në, në Kosovë. Kjo është përsa i përket renditjes me listën sërte, nërsa më te në total, nësi referomi e vetëm gjëndjes aktuale në votime, Partia Demokratike Kosovës është me 18.07% në renditje, më te vjen Lidhja Demokratike Kosovës tashma e këthyrë në një parti e tretë me 13.6%, dhe uh, Alianca për Ardmërin e Kosovës me 7.72%. dhe Vlen të eksohet se njësma ende nuk ka shkuar përtej te i pragu zjedhor 2.57% përse e përket uh, përshindes pras të votave të numruara. Kjo është gjëndja aktualisht dhe vlen të theksojme se jemi përtej gjysmës i gjysme së proksesit pra të numrimit dhe uh, ritmi që po mban vetë vendosje, bën që të premtohet pra që shumica jetë ajo në parlamentin e ardshëm.